Përkëtim, përse ndryuar prof në vazhdimësi mbahet e hapur dhe diskutueshme të shqiptarët në Kosovë dhe më gjerë, çështja e përhapjes e islam në rrethonat e përhapjes perandoria osmane pas ajo është atak i sulmeve kështu më radhë. Faleminderit për ftesën edhe për mundësinë. Ashtu edhe ju siç konstatuat, është një temë e rëndësishme dhe me interes për shoqërinë tonë edhe për opinionin tonë. Pra, kjo temë është gjithherë e hapun, është aktuale, edhe trajtohet edhe interpretohet edhe për çështje të ndryshme, qofshin ato akademike, qofshin ato edhe politike edhe shkencore, intelektuale. Pra, thjesht me këtë temë mirën studiues të ndryshëm, si të vendit, pra, studius shqiptar, apo edhe studius të tjerë, të huaj. Dhe vetë fakti se kjo temë shpesh diskutohet, edhe për këtë temë shpesh debatohet, edhe kjo temë është gjithherë temë e hapëm, ne mendojmë se ndonjëherë nga çarqe të ndryshme, apo nga studius që ofshin ata, që ofshin edhe profesionist të fushës, mendojmë se është, apo ka tendenca, me vetë faktin se nuk ka lënë java së muaj, për mos me thonë ditë, pa u hapë debate, diskutime për çështjen e islamit në Ballkan, me thekst veçantë ndër shqiptarët, për çështjen e përhapjes islamit, perandoria osmane, rrethonat e përhapjes islamit. Ka shumë akuza, me thonë të vërtetën, ndaj studiuzve, ndaj teologëve kryesisht, të cilët flasin për këtë temë. Ka shumë paragjykime edhe tendencioze, mendoj, se islami është përhap me dhunë, me imponim, se islami është fej, do thotë, e huaj, së është fej autentike, burimore e shqiptarëve, është fej e ardhën, është fej e lindun, e lindjes, ka orë nga lindja, është fej përqarëse, është fej arabe, aziatike, turke, kështu me radhë, ndërsa për fetë dhe besime tjera nuk ka debatit të tjera. Nuk flitet, nuk diskutohet. Na kemë faktin, kemë parasysh faktin se edhe fetë tjera, pra, burimin e kanë prej lindjes dhe jo vetëm fetë tjera, po e dim si gjithë pejgamberët, pra, pikrisht burimin e kanë prej lindjes. Ne nuk kemë ndonjë profet as në Australi, as në Amerikë, as në Evropë, as në Ballkan. Madje edhe kulturat dhe civilizimet e hershme para religioze, qoftë edhe para krishterimit, edhe para islamit, civilizimet e hershme, po ashtu burimin e kanë nga lindja. Kështu që hapja e debateve dhe diskutimeve të shumta në drejtim të islamit dhe me tendencë të kontestimit të fejes islame, si fej, dhe thotë, jo shqiptare, jo e junja, jo burimore, mendoj se është e pa drejtë dhe është tendencioze.